Edi Rama kërkon votën e diasporës. Bëhuni garantë se Shqipëria nuk thehet më pas në 2030-ën antar në Bashkimin Evropian. Goditjet i bëri Amerika Rama, pse nuk e bëri më parë Shtetet e Bashkuara Amerikës reformën në drejtësi. Çfarë tha për Nanon dhe mesazhi për Berishën dhe Metën. Gjek Markaj, opozitën e duan në zgjedhje me pranga dhe gojë mbyllur. Zgjedhja, qeveria teknike intervista. Informuam deputetët për strategjinë e asgjësimit të opozitës. Dakortësia, Shqipëria dhe Serbia firmosin marveshjen për sigurimet shëqërore. Pensionet, qeveria, sa do të përfitojnë pensionistët nga rritja ekonomike. Nga Ben Andoni, vëtojt opinioni, a mund të rëzoj etika një pushtet? Nga Edison Ypi, tavla centrifugale. Nga Alda Bardhyli, rëfimet e Kamala Harris një manifest politik. Pushkatimet me urdhër të enverit, nga Sabia Kasimatit e Lami Zicishti, si u Burgosën dhe u vran ish liceistët e Korqës. Nga flamur topi, botoj të regimi Schengen, në të ardhmen, askur s'ka për të besuar se ka ndodhur kështu, janë titujt në faqën e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf në faqën e parë s'jel titujt, ne u dhamë për shtetë ju në solët varëfërin. Spe, Kjo është titu një speciale nga Evdal Nuri, të gjithë e dinë se 791.000 pensionistë kryojnë ose rëzojnë qeveri. Këtë vitë shtojnë edhe 29.000, në fakt 80% të tyre ose mbi 600.000 për tradit apo nostalgji për të, të kaluarën, ja ka dhënë votën të majtës ndërkohë që diskriminimi real i pensionistëve shqiptarë është shumë i madhë nëse matët si pas fuqisë reale blerëse që u garanton pensionit tyre me rritjen që sharake. Në qytet 752 lekë rritje, kurse në fshat 453 lekë. Kësa i thonë të jetosh në varfëri dhe të numërosh ditët. Sondajë, 20% e shtresë së mesme gati për emigrim. Emigrimi, pushtetarët e sotëm gjdo ligjë, vendim, apo apodhëzim, e bëjnë për vetën. Një pensionist që ka punuar 35-20 vjetë me një pension ka 22.000 në 25.000 lek, ndërsa një deputet i cili ka qenë të pak të për një muaj deputet me 75.000 lek në muaj. Si pas sondajit, dominojnë të rinjë. 20% për i kënë nga mungesa të perspektivës dhe sistemi shëndetsor. Përse 72% nga korupcioni në administratë në arsye themelore shtohet cilësia e dobët e arsimit, mungesa e stabilitetit politik dhe pagat e ulta. Mi 50% e të larguarve po marrin edhe familjarët dhe 57% e të ikurve nuk kanë më plan të kthehen. Kryeministri Rama me shqiptarët në New York, krenarin për Shqipërinë nuk e negociojmë. Gurë themeli për të ardhmen ton 2030 opozita, hetoni diplomatët, ambasadorët në takimet politike si trupe elektorale, është skandal dhe shkelja ligjit që dënohet 30 burg. Frank Shkreli, ish drejtori zërit Amerikës, shën në Tereza simboli miqësisë vidis shqiptarve dhe kroatve, gju e saj universale, nderon zotin. Nga Alisa Velej, vëtët opinioni ironia tragike e narrativës historike letrare nga Agim Jazaj, idealiste dhe komercialiste. Helmet mbushin vendin. Zëri Amerikës rikëthej në Shqipëri në portin e dursit kontenjerët me 2100 tonelata mbetje pluhur e që shkaktojnë kancer. Sazan Guri, mbetje toksike janë lëndë radioaktive të rezikshme. Titani në fushkruj vret shqiptarët me tymrat e qimentës vajze Francesco Iacomoni, trashegimtarja më këmë si të mbretit Viktor Emanueli III, fletë për gazetën Telegraf, kush ishte baba im, njërzit me të cilët punoj për 7 vite në Shqipëri, qytetet dhe piktura e herojt komtar Skanderbeo. Mjeku në familje familjes, rubrika që si si mund t'i parandalojmë së mundit e stomakut, shkaktarët, simptomat dhe trajtimi. Ja përgatitja recetave bimore për nervin shiatik, leucemin dhe gurët në tëmdh. Mozaik dhe aktualitet, qëfar parashikohen për e klinqi i ri, një e vitet e punës në ishtë nërmarje shtetërore, përfitojnë të rirët një qytetarë, 72 kooperativa. Gjenet Sula, kontributit të pelenës në luftrat për liri dhe luftën antifashiste në sërnatë shërinimtare. Liceu i Korqës, jakushishin profesorët nga Enver Hoxha të Abaz Ermenjit. Varimi madhështori avmirës temit në Vlorë dhe marshimi bajram të suri drejt tiranës, fjalimet e nolit, fishtës, marigos e tjerë. Politikanët e paparazi është rubrika ku nga Ismail Gjaferi dhe vargjet s'ka më ëngjëj në përbot. S'ka më ëngjëj në përbot, për ta nga merë mali, ligjin të një e bënd djali në favor të djalit. është gjithka që shkryet në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjalla, si lëtitit Takimi në New York, partia demokratike dërgon në strukturën e posashme antikorruption ambasadorët e ramës. Kreu i grupit parlamentar të partis demokratike ngre akuzën dhe ambasadorës shqiptar për pjesmarje në takime politike të organizuar nga partia socialiste në diasporë, duke kërkuar në dërgjyrien e presidentit Begaj dhe prokurorisë posashme. Rama kërkon votën e diasporës. Në takim e diasporën në New York, kreministri Rama thekson rolin vendimtar të shqiptarve në diasporë për të mështetë partit socialiste në zgjedhjet e 2025-ës, duke përmendur progresin e Shqipëris dhe bashkimit evropian dhe nismën e re për investime në trojet e gjyshërve e cilës synon të shtoj të afroj emigrantët me vëndlindjenë. Ka Catherine Mayer dhe Sandy Tokovic bëtojt analiza me titull pse vendosëm të mështesim një mocion për mbylljen e partis për barazin e grave. Nga Simon Tisdal, gabimi mati Joe Biden, si lufta në Ukrajin u shëndruan në një fatkejsi globale. Partia Demokratike kundër Anijës, sot protestohet në durës kundër mbetjeve. Në brësit të gazetës fjallës, sot është suplementi shëndetit përdorimi se maglutidit mund të lidhet me një gjëndje serioze të syve. Renja fertilitetit mashkullor, a ka të bëjë obeziteti me të, janë tituj në faqen e partë të gazetës Fjalla. Gazeta Dita në faqen e partë sjell titujt Struktura e posaçme antikorrupsion dhe zgjedhjet në shtetet e bashkuara të Amerikës. Detaje dhe analizë. A do ndalen hetimet në versionin e fitores eventuale të Trump në zgjedhjet e 5 nëntorit prej së cilës kasta jonë plurale solidare me ramën lojtar në fysh, në fush shpreson dy gjëra, një stuhi është gritur dhe shiet qartë se nuk për ndalet, por a ka gjasa të ndërpritet më shtete e fuqish me së re nga shtetet e bashkuara, për të të përgjigje këtër e pikë këtë mund të lezoni në brëndësi të gazetës dita. Ja sa pension do marim ne që do pleqerojmë në Shqiprin e kullave një analizë dhe një parashikim shqetsuës, pse kostot fiskale të plakjes do t'jen shumë të larta, ndërsa efektet e plakjes do të qojnë në thelimin e krizës së sistemi të pensioneve. Njoftimi, jo më njoj e pensionit në gjykat për ata që kam punuar dheri në 1993. Kreo i Institutit Sigurimeve Shqeqerore, fletëmi problematikën e nërmarjeve shtetërore dhe kooperativave bëjqësore. Nga Alia Meti bëtojt shkrimi Shfar pëndodh me gjun Shqipe në Shkup? Kronik Burgu Gazetarja zbulon me kë rimetan ajrim. Analiz A dëshiron më Europa të punoj? Replika e një botimi Bandat e 12.000 shë kriminele Dhe ndima për ndërtimin e komunizmit në Shqipri Shfar këndodh në vendin ton gjatë periudës 1924-1953? mbështetur në arkiva sekrete të deklasifikuara të CIA-s, të zbulimit britanik dhe ati jugoslav, grek dhe italian. Loja e fatit, njoftim e rëndësi të lebingos shqiptare për fituesit e djeshëm. Rubrika e shëndetit, a bën mirë spraj për hundët e zëna, janë titujt në faqen e partë të gazetës Dita. Kalojmë tani në disa prej portaleve kryesore, portali Durrës Lajmi na se sot mlidhet Këshilli Bashkiak, që do të zhvillojë mbledhjen e radhës në të cilën pritet të miratohen 15 projekte vendime. Midis tyre janë miratimi i, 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 familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar, gjithashtu dhe miratimin e nivelit të pagave të punojësve të aparatit të Bashkisë së Durrësit, të punojësve njësive administrative dhe institucioneve të varura prej bashkisë. Gjithashtu një miratimi rëndësishëm është miratimi projekt dokumentit të partë të programit bugjetor a fatë mesëm 2025-2027 të bashkisë durës. Në këtë, në këtë portal, gjithashtu një vënd të rëndësishëm, zë dhe fakti që sot mbetjet e dyshuarat të rezikshme rikthejnë në Shqipërinë. ka thirje që të hapem publikisht, të thuet në këtë artikull në Durus Lajmë. Në Shqipëri një anija nga rkuar me 2100 tonelata mbeti industriale që dyshojë se përmbajnë lëndë të dëmshme, pritë të, të mbri në portin e dursit. Nga rkesa që besojë se përmbajnë mbeti nga hiri o gjakjeve metalurgjike, ishte njësru nga Shqipëria në korik të këti viti me destinacion të Tajlandën, e cile refuzoj atë pas alarmit të dhënë nga organizata jo qeveritare rjeti aksionit të bazelit me seli në satëll të shtetëve të bashkuara. Nuk është e qarë se si do veprojt në këtë ras nga autoritetet shqiptare, të cilat thanë se përsa kohë qështja është në nëhetim, i takon prokurorisë të përsektoj procedurat që duhet të ndiqen. Kalojmë tani të, të kërë portali ABC News Albania në rubrikën aktualitet, minoriteti bulgarë në votime, votojnë për zgjedet e parakoshme në Bulgarit. Rama në darë nga takimi me diasporën në New York. Në listat shqiptare që janë sot, në listat shqiptare që janë sot në emigracion. Rama me diasporën në New York. Ju takon ju që t'i qoni në parlament. Partia Demokratike grisi tapite pronarve. Rama nga New Yorku prenton kadaster digitale. Janë tituj që vinë në, në, në portalin ABC News Albania. Gjithashtu nga kronika vjen një viktim dhe një plagosën i gjendit të rëndë, aksidenti në superstradën Lejsh-Lach. Detaj nga shëri me një të plagosën në Lejsh, babë e birë dhenuan 27 të vjeqarjen. Lajmet e kronikës vjen të rësisht nga Lejsh, konf, për flakët përfshim palatin në Lejsh, banorët në panik dalim jashtë nërhyndë zjarëfikësit. Kalim të një të portali Gazeta Express, portali Prishtinës. Deputetit finlandez do të mështesim Kosovën për në kshillin e Europës. Kërëministri Gjorgjis e thë poshtë pretendimet. Nëndë dit nga zgjedhjet, Trump të bim në Manhattan janë në disa prej titurve që vinë në portalin Gazeta Express. Portali Zëri, gjithashtu i Prishtinës, deputetit Finlandes, do të mështesim Kosovën për në kshiljën e Europës. Euleksi mirë prejtë njësje në jetimeve lido me pretendimet për rahje në një qytetari në veri. Radio Televizioni Kosovës, dinari vazhdojnë kundër lishtën të qerkulloj në komunat në veri të vendit. Qeku, në prezrejnë të këti mandati kemi investuar mbi 4.5 milion euro. Si të registrojnë për përvotimi ashtë Kosovës, janë disa prej tituve në portalin Zëri. Kosova sot, Lajçak ka dëshmuar se është interesuar që të minoj legitimitetin juridik nërkomtar të Kosovës, shkruan analisti Gani Kjari. Vonderlajen Kurtit, le të vazhdojmë të punojmë së bashku, presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka të në Prishtin edhe kryeministin e Kosovës, Albin Kurti. Von der Leyen duhet të punojmë që të arim në një pikë ku mund të arim heqen e masave. Zingjir krimin vëqician në veriju në Kosovës e shkëputi kryeministri Albin Kurti duke vën rend dhe ligjë. Osmani, bashkimi Europian duhet të regojt e vendosë në raport me Serbin si satelit i Putinit janë në tituj në portalin Kosova sot. Zëri Amerikës në faqen e parë titujt në në nga zgjedhjet Trump të bim në Manhattan, Harris në Filadelfia. Sondajët të regojnë se Zoti Trump dhe Zonja Harris janë kokë më kokë në shtetet e fushë betejes pak më shumë se një javë nga zgjedhjet e 5 nëntorit. Deri tani kanë votuar më shumë se 38 milion Amerikanë. Raporti, 600 milion gra në bot jetojnë pra një konfliktit armatosur. Presidente e Gjorgjis stot se nuk e nje rezultatin e zgjedeve. Mbetjet e dyshuarët të rezikshme pritit të rikthehen në Shqipri, është i kronike zgjeruar në zërin e Amerikës. Pas një odiseje më shumë se tre mujore lundrimi në detë, deri në azin e largët, kontenjerët me mbetjet industriale të cilat dyshojë se amplur helmues, e mbrin në portin e dursit me njëzin e ditës së hënë. Dushimet për përmbajtën e tyre të rezikshme o nga organizatë e o qeveritare rjeti aksionit të bazelit. Për të rast është duke kryrë një jetimit dy fisht nga prokuroria e dursit në Shqipri dhe nga zyre e bashkimit e Evropian kundër mashtrimeve Olaf në Bruxelles. Alarmi e dhënë nga rjeti aksionit të Bazelit bëri që Tajlanda vendi pritës të refuzon të shkarkimin e kontenjerve në portet e saj, ndërsa u njoftua se anijet do riktheshin në Shqipri. Për momentin nuk është e qartë se si do veprohet me anijen që pritet të mbrinë në Durrës. Ambientalistët kanë edhur hije të forta dyshimi mi rejtë gjishmërin e ngarkesës me mbetje, deklaruan se ato nuk duen pranuar përsa ko nuk dije se si shfar janë saktësisht. Shkruat, shkruat në zërja Amerikës në një kronik të zgjeruar për pritje në sotme në durës të mbetjeve që janë këthyër nga Tajlanda. Turizmi në zonat rurale në Shqipëri është një kronik tjetër që shpalosë dhe ide në kryeministrit Rama të shpalosur me diasporën në Amerikë. Këshilli i sigurimit do të diskutojë sulmin e Izraelit ndaj Iranit. Seuli do të informojë NATO-n mbi trupat e Pjenjanit që kanë shkuar në Rusi. Von der Leyen duhet të ndepun për heqjen e masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Plani i presidentit Zelenski për fitoren, pritshmëri dhe realiteti është një artikull tjetër në zërin e Amerikës. Gazeta Koha, që del në Prishtin, koha ditore, si dhe tituit, ga zhur armëve në veri të Mitrovicës, tek armë e zhurmës në Prishtin. Si parantëmi, kori i mirënjohër i Kosovës, lartëson e emrin e Kosovës edhe në Spanjë. Menajmenti që anë aktës sabotimi me elemente terroriste sulmet në trenave që ka dodër ditët e fundit në Kosovë. janë disa prej titove që vinë në gazetën koha ditore. Radio Evropa e Lirë, ndër të tjera s'jel tituit, jehu i politikës e Merkelit në Balkanin përëndimorë. Ahmeti, po rezikohen arritit historike të shqiptarve në Macedonin e Veriut. Në këtë artikull, ndër të tjera thuet se kretarik bashkimit demokratik për integrim në opozit Ali Ahmeti, ka dërguar letrë u dhejzve të lartë shqiptar dhe ndërkomtar duke shprejrë shqetsimet e ti lidur me zhvillimet e fundit politike dhe kushtetuse në Macedoninë e Veriut. Si pas bëdëjis, letrat e dërgura nga Ameti adresojnë tri vendimet e fundit shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuve, ndalimin e identifikimit etnik në institucionës shtetërore dhe formimin e një qeverie pa përfajsim të drejt etnik. Ahmeti ka ngritur shqetsime se këto zhvillime rezikojnë arritit e marveshjes o ohrit dhe parimet e barëzis dhe stabilitetit në një shtetë shumë etnik. Shkruet në faqet e Radio Europës Lirë. Agjesia Noa, ka tirana, si titujt e rënd në Prishtin, vlaj vret vlaj me thikë. Si lë me këtë titull nga kronika, Matejë vind titujt e tjerë. Redaktimi i projekt ligjit për shkencën, ju lutëm, mos të bëhemi që sharak, shkruan akademiku Artan Fuga. Ju shkruaj me shqetsim të thellë, rezikohen arritjet të shqiptarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, a me letër liderve shqiptar dhe ndërkomtarë. Shpërthen nga Zmen bardhi, ambasadorët e pranishëm në takimet e ramës do kënë kalzim për shkelje ligjim janë disa prej titurve në agjensi në NOA, lajme nga Shqipria. Nërko agjensia lajme i fundit, që tituj titur gjithashtu meret me shqecimin e Ahmetit, por rizikohen arritit historikët të Shqiptarve në Macedonin e Veriut. Rama i është emigrantët që të investojnë, do fitoni më shumë nga shtëpia gjyshit se nga i që ju jepë rogën. Fatos Nano dënuar politik, rama nga New Yorku, urdri u dha nga demokracia fëminore. Ania ja me 2100 tonelata mbetje të dënshme rikthehet në portin e Durësit. Janë disa prej që vinë nga agjensia lajmi i fundit. Në studion ton kanë mbritur edhe gazetat periodike kulturore, gazeta ex libris, në faqen e parë si titujt, Gazmen Krasnichi, si të lezojmë letërsi Shqipe, drejtime letrare dhe kanonet e tyre, bisedoj Antonio Cikollari. Zemër në bukë dhe diçka për letrat, shkruan visa zhiti. Nga bashkim Koquku, një jet me letërsin dhe kritikën letrare, plotësime metodologike nga provoja studimi të poezisë së Martin Camajt, ligjerate hapur. Adrian Lesenquk, Balada, një roman biografik për kompozitorin e madh rumun Ciprian Porumbescu, kompozitori i himnit ton kombëtar. Eliza Alardiçe Sally Rooney, rënë në dashuri kur isha shumë e re, më shndroi jetën. Memoristika dhe porosie e Pashkocame, shkruar nga Dil Lolluri, nga i Istrefa Xhillari in memoriam, që Llori Skënder Rusi uniste niste perëndit. Shënime mbi librat, përjetime të shpirtit ekzistencial, shruan profesor doktor Bashkim Abazi, shënime rreth librit për fëmi i princesha Charlotte të shkrymtarit Kleo Lati. Nga Begzat Baliu, gjua Shqipe dhe institucioneve të saj në perspektivën post-globaliste. Nga Emin Azemi, Ramadan Musliu, një poeti mirëfil që nuk lezohet let. Ramadan Musliu shtjel shpirtërore, është të libri botuar nga shtëpia botu se Bekir Musliu në Gjilanë nga Maklena Nika vjen shkrimi duke udhëtuar me Nikos Kazanzakis në apsir dhe ko. Me 26 të torë, 1957, Greqia dhe mbar bota do të vajton të humje në një shkrimtari universal, Niko Kazanzakis. Në rubrikën bibliotek vin autorët me kryimet të tyre, Klara Kodra, Midis dy kafeve, Bujar Skendo, Flimi Maskave, Agim Vinca, Elegji për Tiranën Time, Shqiptar Oseku, Goden, Carl Sandburg, Chicago, në përkëtim e Roland Gjozës, Arben Meksi, si gjithmon vjen me karikator në radhës në gazetën Ex Libris. Gazeta Nacional, në faqen e parë si lëtituit, Akademia Shqiptare, në favor të avancimit të statusit të shqiptarve në Macedoni. Ky është një shkrim nga profesor doktor Nail Draga. Forcimi pozitës dhe statusit të shqiptarve, që është jetë parësore në Macedoni. Nga Milazim krasnici, patriotizmi shqiptar dhe shovinizmi Balkanas nga Arber Berisha, malsia i Gjakovës dhe pavarsia shqiptare. Nga Gëzim Tushi dhe Fran Gjoka, prindrit për balë përgjëjsis së prindërimit. Nga Skifter Këllici, faktet të panjora nga jetë e shkrimtarit Anton Mazreku. Hans Krahe, pre historia Evropës ka folur ilirisht, Libri gjusore, etimologia dhe semantika strukturale e albanologut Albert Nikola mërë certifikatën shkendësore nga autoritetet belge. Ka profesorë doktor Shqyri Galica një relievi gjërë me mundësi të shumanshme kumtuese. Nga Halil Rama, profesorë doktor Etem Ruka dhe profesorë doktor Petrit Bara vlerësojnë librin Bimët Mjekësore të Korabit. Ka qazim Shehu, kulti së bukurës të vëllimin poezije grisur. Ka kodreti saj, profesor Alex Buda, pagëzua si botimi të monografive për Edi Durhamin dhe Eugen dhe Helen Pitard. Po e të një orë do, shqiptarë doktor Muj Buçpapaj botohet në kopertinën e revistës Legacy Crown në Filipine. Buçpapaj mlerësot nga njërë prej 20 revistave më të mira në Azi. Intervist me gazetaren, pedagogën dhe shkriptaren italiane Antonieta Mikali. Intervistoj dhe për këtheu Angela Costa. Po nga Kosima Rodio vinë në përkëtimi në Anila Dahriut. e pushtuar, tregim nga Julio Cortazar. Barind nga Gabriel Danunzio. Gjetë këfle lepur, i tregim nga Kosma Gjini. Vuetje në fluturim, po nga Dorata Kasa. Pse shkruaj, është një shkrim nga Ibrahim Kadriu. Puthja Eros, po e erës, po nga Ilir Paja, janë tituj në faqen e partë të gazetës nacionalë. Kalujem tani të gazeta që i kushtohet të rësi sportit, panorama, sport. Barazimet në mod, partizani, mban, kreon. 4 nga 5 ndeshjet pa fitues, por iksi i dominon dhe 20% të garës në këto vjet javë. Sur muesi i kushnë dhe dy herë vlaznin, duhet i vrasim ndeshjet. Barazimi 4 me 4, derbi i qmendur, Juventus i streson interin. Dopjet dhe rekord, gjildiz në delir, duhet titullin. Inzagit nuk i dele keqa zonjës duhet i shënonim 8. Kriza bardhe blu, tirana dhe lëhujq me lachin, lëkundet stoli i shkëmbit. Reziston së këndërbeu, Marko Alia në versionin e hero, si e ndala Elbasanin. Flamurtari super, shpërten Lushnja dhe Apollonia. Vlonjatët marim fitore në 8 radhazi, besa dhe vora, ndajm pikët mes polemikave. Kategoria 2, Tomori Rëmben Kreun, afrohet edhe luftëtari. Sulmuën si shqiptarë, po shkëllqenë në serin B, shpendi provokohet për Italin. Barqa magjike, si flikë në zori realin jash loje, racizën dhe i gjamal, Arsenali trem Liverpoolin, City pari, Napoli pa frena, Milan i bëngati muskujt, Gjermani, Bayern i shfry në Bundesliga me Goliad, në tituj në gazetën Panorama Sport dhe kemi sjellë kështu informacionet të lërmishme informacionet më të fundit në mëngjezin e ditës së sotme. Dhe të njësi gjithmoni në fëtë në numërin do të telefoni 0205-620-601 për të sel këtu informacionet më të rëndësishme nga realitetet tona me zërin e qytetarve. Për më parë se sa të kaloj në bisedet tona të përdiqme, doftoj e regjin të transmitoj një blog informacionet shtë të tjera dhe rikëthejmë pastaj së rrisë së bashku në studiat.